Ndryshim do vlla, Champions League. Dhe Seria C dhe B vazhdon në rikot. Edhe duhet t'i nigjojmë këta tash, të gjithë. Do merresh me këta. Do me lamje, me pa situatë. Ukrainë. Të shpaloset. Çfarë tregoi ekrani këtu? Deshte me ngrit grupa. Pra më tregoi vëlla që duhet më martu këtu me, s'ke rrugë. Kush? Jo, çfarë tregoi, çfarë tregoi? Do të me ngrit grup? Çfarë tregoi? Po do martohemi, jo s'ka rrugë tjetër këtu brenda. Se është vetë lideri i grupit. S'është fare as pjesë. Fundi për për gjykimin e këtij personi. Si imagjino, këtë e bëra kastile do thotë pastaj. Pastaj po po tak. Ik truri, po vëre. Po po. Të gjithëve na ka ik truri. Ori ka ik, zot, nga gjysma e këne, është bigu. Gjysma e këne ne është kopti pa drejt. Pra, si Nuk është vetëm opinion, është realitet. Si njeri këtu brenda Mu më befasoj komplet ajo dalja e Erikut, me thënë drejtën. Komplet. Mu as Nuk e di puthje. Pa këtë i do as Po edhe Po pa dhe puthen iku. Nuk është Dinamikën, tash ti si mendon realisht. Po realisht tani mos më bë më jo po jam ti, jo je ti, jo ai. Këtu ku je? Në test, kush do? Foli? Pa ku do kishte ajo por ai s'do merresh me do merresh me dy tjerë. Po të mi sa dush, po u mor vesh, ha. Ne morëm vesh. Llapa, llapa, edhe na çfarë bëjmë? Po çfarë them unë ty tani kot? Po jo, më se like ka shumë njerëz që mund puthen në këtë Big Brother. Po mirë do. Puthen vetëm ata. Ka ardhur ky. Atë i thash deri ditë të katërt tash ka fjetur unë atë total total. E të mërshme, e të mërshme. E di pse nuk e bëj këtë lojë. Se unë do bëj një përshëndetje Le, sot. le, le tash, mos e justifiko, të lutem, lene kështu më mirë, e lem këtë mos e Okej, diskutojmë. nuk e diskutoj se s'dua t'i jap Pa, as ha, atij. pra tash as- ç'është asaj gjës. diskuto ti atë punë. Tani e hongre ti, e hongre ti dhe ne nuk e hongëm gjithë tu pa ty. Se ti dukesh, si shyqyr më. Se kujto se ne e hongëm, ne pa ne po jepshim volum gjës. Po ma tha vetë ma i Një vesh. sekond, një sekond, le çfarë thot vesh. Angelo ti e hongre që ishte kjo? Jo, po çfarë thua? Një njeri me dy pare, e di kush e ka hongër, pa po më. Komplet kjo. Koftë. Po. Komplet. Komplet se ata nuk e kuptojnë këtë gjë. Do unë të shoh këtë fytyrë dhe e kuptoj direkt se si reagon. Gjithë ne.